arrin në 15 numri viktimave nga virusi corona. Humbin jetën edhe 2 pacientë që ndodheshin në terapi intensive, zbulohen 20 të prekur të rinj. Parlamenti kërkon mbylljen e spitaleve private që po mashtrojnë njerëzit me testet e COVID-19. Analizat e sakta bëhen vetëm në Institutin Shtetëror Publik. Udhëheqësi i opozitës Basha kërkon testime masive për të zbuluar përmasat reale të sëmundjes në Shqipëri, trefishime edhe i paketës ekonomike. Guvernatori deklaron se Banka Qendrore është përgatitur për përballimin e krizës të paktën për 3 muaj, do të ketë luatje çmimesh por jo rritje të mëdha. Shëndetje, ora është 19, ky është edicioni qendror i lajmeve në televizionin kombëtar Vision Plus. Shkojmë tani më gjerësisht me radhë. Rëndohet bilanci i viktimave nga virusi corona në Shqipëri. Sot pasdite, sëmundja i mori jetën një 77 vjeçari nga Kavaja, si dhe një 69 vjeçari nga Hasi. Të dy pacientët vonin edhe nga sëmundje të tjera të rënda dhe ndodheshin prej ditësh në terapi intensive. Ndërkohë, testimet e fundit zbuluan edhe 20 raste të reja me sëmundjen COVID-19. Në më pak se 12 orë kanë ndërruar jetë 3 pacientë të prekur nga koronavirusi në vendin tonë. Pas ditën e kësaj të martë, infarkti mori jetën një 77 vjeçari nga Kavaja, i cili po trajtoi për 2 javësh në spitalin infektiv. Përveç se i prekur nga COVID-19, ai vuante edhe nga sëmundje të tjera bashkëshoqëruese, si diabeti dhe insuficienca renale kronike. Ndërsa viktima tjetër është një 69 vjeçar nga Hasi, i cili prej 8 ditësh trajtohej në spitalin infektiv. Gjendja shëndetësore e tij ishte përkeqësuar dhe 3 ditët e fundit ndodhi në intubim. Ndërsa mëngjesin e kësaj të martë, koronavirusi i mori jetën 62 vjeçarit nga Durrësi. Ndryshe nga ditët e fundit, të identifikuarit me koronavirus rriten me 20 raste të reja. Nga këto 145 raste të testuara 24 orëshën e fundit, kanë rezultuar pozitiv 20 raste. Zinxhiri i infeksionit zgjerohet çdo ditë veçanërisht në Tiranë, duke e çuar numrin e të infektuarve në 129. Nga testimet e kryera orët të fundit, ata shtohen në Durrës, Shkodër, Mirditë dhe Korçë. Gjatë 24 orëve të fundit kemi 8 pacientë të shëruar, duke çuar në këtë mënyrë numrin e të shëruarve në Shqipëri nga COVID-19 në 52. Deri më tani, përveç atyre që janë vetë izoluar, pacientët e tjerë me koronavirus vazhdojnë të marrin shërbimin në spitalin infektiv. Në spitalin COVID-2, Shefqet Ndroqi është në kujdesin e mjekëve 18 vjeçarja nga Lezhë, mbartës e virusit që u nështrua edhe një ndërhyrje kirurgjikale në apandësit. Qytetarët duhet janë të kujdesshëm gjatë atyre ditëve që të mos bien pre e mashtrimeve. Arsyeja, Instituti i Shëndetit Publik është i vetmi laborator ku realizohen analizat për COVID-19. Ministria e Shëndetësisë ka sqaruar se analizat për virusin corona nuk mund të kryen në asnjë spital apo laborator privat në Shqipëri. Në një reagim, Agjencia Kombëtare e Barnave ka saktësuar se deri tani nuk ka lëshuar asnjë certifikat për diagnostifikimin e COVID-19. Nisur nga ky qëndrim i Ministrisë së Shëndetësisë, analizat për virusin corona nuk mund të realizohen nga spitalet private, por vetëm nga struktura shtetërore. Kreu i Komisionit të Shëndetësisë u bën thirrje institucioneve shtetërore që të mbyllin spitalet private që mashtrojnë qytetarët me analizën e COVID-19. Enver Roshi thotë se ata që kanë dyshime duhet i drejtohen të vetmi laborator të certifikuar për testin e koronavirusit atij Institutit për të Shëndetit Publik. Spitalet private vijojnë të zhvasin qytetarët e vendit duke i mashtruar me analizat e gjakut me pretendimin se përmes kësaj analize, e cila kushton shumë, tregohet nëse je i prekur nga COVID-19 apo jo. Kjo për kryetarin e Komisionit të Shëndetësisë është një rast abuzimi flagrant duke shfrytzuar panikun e qytetarëve për koronavirusin. Sipas tij, këto analiza nuk janë të besueshme dhe qytetarët nuk duhet të bien prej mashtrimeve të tilla. Nuk janë të besueshme, përsa kohë që ne nuk kemi një konfirmim nga instancat shtetërore, nuk mund të sugjerojmë njerëzve dhe nuk mund të themi njerëzve që ata të shkojnë në spitale private
për të ekzaminuar veten e tyre në lidhje me testimin për COVID-19. Për mua jo vetëm që shkelin etikën, nëse këto ekzaminime bën për qëllime për COVID-19, atëre kjo është e dënueshme. Roshi shton se instancat shtetërore duhet të marrin masat dhe të bllokojnë këto spitale private që në mënyrë abuzive po marrin lek nga qytetarët me një analizë që në fund të fundit nuk tregon asgjë. Instancat shtetërore duhet të marrin masa, informacioni është baza e vetme e cila orienton instancat shtetërore i cili shkon, kontrollon edhe mund të bllokojë institucionin që bën këto ekzaminime, pa institucion privat pra, shëndetësor, edhe mund të bllokojë aktivitetin e tyre. Nëse këto analiza bëhen për qëllime pra fitimprurëse siç është rasti i këtyre kontrollit të smurëve me COVID të dyshuar. Të gjitha spitalet private që ju kërkojnë para për këto analiza janë thjesht mënyra për t'ju rrjepur para. Asnjë spital privat në Shqipëri nuk ka laborator që vërteton nëse dikush është i prekur nga COVID-19 apo jo. I vetmi laboratori certifikuar nga OBSH-ja është ai në ISHP dhe analizat bëhen përmes tamponëve dhe jo përmes gjakut. Si rallë ero se më mirë, si kur më parë, mjekët epidemiolog nuk kanë qenë kaq të kërkuar sa në këtë kohë pandemie. Përse? E kujt nuk do të kishte dëshirë që të merrte përgjigje për pyetjet që na vinë në mendje në çdo ditë lidhur me atë se çfarë është ky virus dhe sa gjatë do të vazhdojë sëmundja që ai prap. Në këtë moment do të lidhemi me mjekun epidemiolog Ilir Ali Mehmeti, dëgjojmë më mbrëmë. Mbrëmë. Arsyeja pse virusi nuk është shumë i prapur në Shqipëri sipas jush, cila është? Jo se vetëm si pas me, po dhe si pas publikimeve që ne kemi deri aktualisht, ka disa arsye, së pari ne në kurbën e infektimeve kemi hyrë pak më vonë se sa Italia, kjo është pika e parë, kyçe. E dyta është arsye e masave që u morën, në krahasim me Italinë, ne kemi marrë masat rreth 8 ditë më parë, dhe 8 ditë më parë do të thotë, duke llogaritur që çdo 4 ditë dyfishohet numri i infektuarëve, do të thotë 2-4 katër fish më pak të infektuar në krahasim me Italinë, nëse do ishin të njëjta ditë të marrjes së vendimit, dhe gjithsesi në të gjithë botën që ne shohim përqindjet e të infektuarve, sepse ka një ndryshim të kesh virusin SARS-CoV-2 dhe të kesh smundjen COVID-19. Jo të gjithë personat shfaqet smundja, një numër shumë të vogël të tyre shfaqet smundja. Projeksionet që ne kemi për datën deri 28 mars të bërë nga Imperial College London, thotë që shtetet europiane, pasi kalkulimi është për ta, janë në një përqindje nga më i vogli 0,41% e popullatës e prekur, deri tek Italia që shifra më lartë është 9,8% e popullatës e prekur. Si mendoni ju, sipas jush, cilat janë trajtimet e mundshme mjekësore për sëmundjen? Për sa i përket trajtimeve, unë do t'ju referoj tek kolegët e smundjeve infektive, sepse patjetër janë ata specialistët e trajtimit. Por ajo që na intereson edhe në epidemiologji është fakti që shumica dërmuese nuk ka shenja. Duke mos pasur shenja, lajmi mirë dhe i keq bashk, lajmi mirë është që ata shkojnë mirë, lajmi keq është që përhapin virusin tek shumë njerëz të tjerë. Dhe dim që të paktën 60% e infektimeve vin pikërisht nga njerëz që s'kan absolutisht asnjë shenjë vet. Kjo është pika kyçe. Ju në Mosgaboj jeni i specializuar edhe në fushën e sëmundjes së diabetit, nëse jam gabim më korrigjoni. Atëherë një përgjigje të thjeshtë, pse diabetikët janë të rrezikuar ose janë në listën e atyre të sëmurëve ose të sëmundjeve që mund të dëmtohen nga sëmundja COVID-19, mund të kenë pasoja më serioze? Kjo është relativisht e thjeshtë. Janë pacientë më të brisht, pra janë më të smundshëm nga çfarë do lloj smundje tjetër, po ashtu dhe pacientët me smundje kardiovaskulare apo respiratore. Në vetvete se cila smundje nuk është parë se pse ndodh akoma COVID. COVID është smundje shumë e re për të bërë këto studime kaq shpejta. Është parë që diabetikët kanë një risk të shtuar prej 6% në krahasim me një person jo diabetik për të pasur smundje më të rëndë, ndërkohë që persona me smundje kardiovaskulare është parë që kanë një risk shtuar prej 11% krahasim me një person pa një smundje kardiovaskulare. Si mjek epidemiolog, zoti Ali Mehmeti, sa mendoni ju, cili është opinioni juaj, cilat janë gjasat e shtrirjes në kohë
të pandemisë? Shtrirja në kohë, tashmë kjo është bërë globale, kështu që nuk është e mundur më të kufizohet siç u bë me virusin e SARS-it në 2002-2003, që u kufizua vetëm 8000 vetë. Nuk është e mundur më të kufizohet. Përgjigja në këtë moment është vetëm imuniteti tufës. Ky imunitet i tufës do të thotë që të arrihet 1% e popullatës imune ndërmjet, në varësi nga shifrat e R0-s, ndërmjet 50 dhe 70%, pra kalkulimi për Shqipërinë është diku ke 55-60%. Dy mënyra janë si të mund bësh imun, spari duke marrë virusin, duke kaluar dhe tashmë ke imunitet personal, natyror që quhet, dhe e dyta është imuniteti fituar përmes një vaksine, po që të mos krijojmë zhgënjime më tej, vaksina është larg nga prodhimi, kështu që nuk mund të themi që është një shpresë e menjëhershme. Dhe një pyetje e thjeshtë për juve, por e mirë që të përsëritet për të gjithë publikun, cilat janë sipërfaqet ku virusi jeton më gjatë, në hekur, në xham, në plastik, në dru, pra në objektet, në cilin prej objekteve të jetës tonë të përditshme duhet të ruhemi më shumë? Faleminderit për pyetjen. Patjetër është plastika dhe hekuri. Këto janë dy sipërfaqet më ku ky virus qëndron i pa shkatërrueshëm më gjatë. Më pak jeton në letër, më pak akoma mbi bakër. Pra kujdesi është i thjeshtë. Virusi nuk transmetohet përmes lëkurës. Kjo është e qartë. Problemi qëndron kur mbasi kemi prek këto sipërfaqe, shkojmë prekim fytyrën, pra gojën, hundën, syt. Kjo s'duhet të ndodhë. Duart lahen sa më shpesh, mjafton ujë dhe sapun, por nëse nuk është e mundur, dezinfektantët i kemi parë që po përdoren masivisht tashmë dhe është gjë pozitive. Faleminderit doktor Ilir Ali Mehmeti për këtë lidhje të drejtë për drejtë me ne në lajme. Pra telefoni është një nga sendet që ku virusi mund të jetojë më gjatë, duhet bëjmë më tepër kujdes me to. Ecim më tej. Ju faleminderit. Edhe sot ishte një ditë tragjike për Italinë, fqinje e cila regjistroi 837 viktima vetëm në 24 orët e fundit, por autoritetet thonë se lajmi i mirë është rritja e numrit të personave të shëruar. Prodhuesin e opozitës Lulzim Basha, situata e virusit korona deri tani është mbajtur nën kontroll, por sipas tij duhet të shtohen testimet. Kreu i Partisë Demokratike kërkon nga qeveria, po citoj, anulimin e 120 milion eurove koncesione me qëllim për ballimin e krizës. Lideri i opozitës Lulzim Basha i ka bërë apel qeverisë të realizojë më shumë testime për të izoluar përhapjen e koronavirusit. Në një konferencë online me gazetarët, kryetari i Partisë Demokratike Basha ka vënë duke se fal respektimit të rregullave nga qytetarët, Shqipëria deri tani ka dalë të mbajë nën kontroll kurbën e infeksioneve të konfirmuara zyrtarisht. Por si pas Bashës, në këto moment është i rëndësishëm rritja e numrit të testimeve. Duat bëjthirje spari, por rritjen drastiket numrit të testimeve, spari të kë ata që janë më të ekspozuarit, të kë personeli shëndetësor, të kë personeli shtetëror në kontakt me njerëzit, por dhe të kë personeli i bizneseve private në kontakt me njerëzit, si dhe nisjen e sistemit të gjurmimit në bashkëpunim me pushtetin vendor. Në aspektin ekonomik, Basha ka këmbullur se qeveria duhet shfryzoj ligjin për gjendjen e fatkesis natyrore për të anulluar koncesionet, në mënyrë që me këto parat u vinë në ndihmë qytetarëve dhe bizneseve. Paketa jonë që kemi bërë publike ka një fatur prej 90 milion euro në muaj dhe shtrin efektet e saj për 3 muaj. Dhe kjo shumë është lehtësisht e disponushme në qofë se hidhen këto tre hapa që kemi 10 ditë që i përsërisim. Pezullimi dhe anullimin e koncesioneve, realokimin e të paktën 40 milion eurove nga shpenzimet operative të qeverisë dhe realokimin e të paktën 100 milion eurove nga investimet publike. Basha ka vënë duke se në këtë situatë vështirë qeveria duhet i vinë ndihmë edhe medias. Dëmtimi i transparencës, dëmtimi i informacionit që do të vi për shkak të pamundësisë së medjave për të vazhduar aktivitetin e tyre normal, për bërë një kërcënim, po kështu për bërë një kërcënim për administrimin e kësaj krize. Ndaj thirrja ime është që të shikohen lehtësira për ato media të cilat janë në vështirësi dhe këtu mund të aplikohen disa masa lehtësuese për mediat duke përfshirë edhe shtyrjen e disa detyrimeve. Sipas liderit të opozitës Basha, në këtë situatë prioritet për shtetin shqiptar duhet jetë shëndetësia, siguria jetës së qytetarëve, mbrojtja e shtresave në nevojë dhe mekanizmat për të mbrojtur ekonominë.
tenderi në shumën 1.5 milion euro i Ministrisë së Mbrojtjes për blerjen e produkteve ushqimore sipas opozitës është, po citoj, një aferë e pastër korruptive. Partia Demokratike tha se kompania nuk ka provojë dhe se ajo e ka modifikuar objektin e aktivitetit të vet 6 ditë para se të shpallej fituese. Partia Demokratike ka denoncuar një tender urgent për blerjen e ushqimeve që sipas saj është një aferë pastër korruptive nga ana e Ministres së Mbrojtjes Olta Xhacka. Ish deputeti Partisë Demokratike Angeleta Libeaj sqaroi se kompania e përzgjedhur për të marrë 1.5 milion euro nuk ka eksperiencë në tregtimin e produkteve ushqimore. E vërteta është që kompania Eurovia SHPK që Aloedi dhe Olta Xhacka kanë para përzgjedhur për të dhënë tenderin është e specializuar për pajisje kompjuterike dhe ndërtim dhe jo për tregtimin e produkteve ushqimore. Alibeja sqaroi se Eurovia është regjistruar si subjekt në shkurt të 2019-s, ndërkohë që vetëm 6 ditë para se të shpallej fituese nga Ministria e Mbrojtjes, ajo ka modifikuar subjektin e aktivitetit. Kompania Eurovia është regjistruar në Shqipëri rreth një vit më parë, në shkurt 2019. Aktiviteti saj kryesor lidhet me pajisje elektronike, ndërtim dhe sisteme kompjuterike. E vërteta është që në datën 19 mars 2020, vetëm 6 ditë para se të shpallej fituese e tenderit për ushqime nga Ministria e Mbrojtjes, kompania Eurovia SHPK Dega Shqipëri ka modifikuar objektin e aktivitetit saj, duke shtuar edhe tregtimin me produkte ushqimore. Partia Demokratike nënvizon se kjo aferë korruptive ndodh në kulmin e pandemisë, kur familjet shqiptare kanë shumë nevojë për mbështetje, ndërkohë pas akuzave të opozitës nuk ka asnjë reagim apo sqarim nga Ministria e Mbrojtjes. Nga ana financiare, Shqipëria është e përgatitur për të përballuar krizën e virusit korona për të paktën 3 muaj. Në një intervistë për Vision Plus, guvernatori i Bankës Qendrore, Gent Seiko, sqaron se në treg po injektohet likuiditet, pra para, për të mos shkuar tek rezerva valutore. Seiko vëren gjithashtu se kriza do të sjellë luatje të çmimeve, por jo rritje të mëdha. Efektet që do të psoj ekonomia nga izolimi pandemis do t'jeti dyfisht, si nga ana e kërkesës, ku konsumi dhe investime do t'bien, ashtu edhe nga oferta, ku prodhimi dhe volume tregtare do t'kurën. Por askush deri më tani nuk llogarit dot kostot, por aq kosa nuk tihet kozgjatja e pandemisë. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Genti Seiko në një intervistë për Vision Plus thotë se me mirë menaxhim situata mund të përballohet edhe për 3 muaj me radhë. Masat e Bankës së Shqipërisë janë në njërin kah, në kahun e ofertës. Sigurisht që ka shumë masa tjera që janë masat që janë ndërmarrë nga qeveria shqiptare, të cilat ato janë bërë publike, që kanë bënë me politikën fiskale, me lehtësirat fiskale. Duke marrë në kompleks të gjithë masat e marrë, unë mendoj që të paktën për 1-3 muaj ne jemi të përgatitur për të kaluar këtë situatë. Është për të parë dhe për të vlerësuar, unë thashë në fillim të intervistës që nuk mund të kemi shifrat sakta, por me burimet dhe rezervat që ne kemi, sigurisht që besoj që 1-3 muaj neve përballojmë me sukses të situatë. Sipas guvernatorit, aktualisht jemi ende larg skenarit për të prekur rezervën valutore. Kjo pasi fillimisht banka mund të përdorë mekanizmin që njihet si lehtësimi sasior, që parashikon blerjen e bonove të thesarit të qeverisë. Po injektojmë dhe pofurnizojmë tregun me likuiditetin e nevojshëm. Kemi organizuar ankande pa limit gjatë kësaj periudhe për të furnizuar sistemin bankar me likuiditet. Në rast se sistemi bankar do të ketë nevoja të mëtejshme për likuiditet ose qeveria do të ketë nevoja të mëtejshme për likuiditet në rast të vazhdimit përkeqësimit të situatës nga izolimi dhe bllokimi, kjo gjendje bllokimi, atëherë sigurisht që neve do të përdorim lehtësimin sasior, pra nëpërmjet sistemit bankar do të bëjmë bono thesari të qeverisë shqiptare, por kjo mbetet për tu parë në rast se do të kemi një situatë më të përkeqësuar. Rezerva valutore është instrument, elementi i fundit që mund përdore, jo se është tabu, por ka kritere ligjore të përcaktuara dhe ekonomike për përdorimin e rezervës valutore. Unë besoj që me instrumentat që përmenda ne nuk do të shkojmë ke prekja rezervës valutore, pasi dhe logikisht ne kemi mallra dhe materiale importi të nevojshme për vazhdimin normal të jetës, në radhë parë ushqimet dhe pasaj materialet e tjera, dhe ekonomia pavarësisht me kufizimet e caktuara po vazhdon të funksionoj. Por izolimi nga pandemia ka sjell edhe një nënçmim të monedhës kombëtare, duke bërë që kursi këmbimit të psoj luhatje, që nga koha e karantinës, euro është forcuar me rreth 9 lek, duke u këmbyrë me 131 lek në tregun valutor.
Situata aktuale ka bërë që këto kanale të ndërpriten. Turizmi i pari, ne jemi koshient. Po kështu, investimet të hyrat e tjera janë blokuar. Janë blokuar si pasoj e masave izoluse për të ruajtur shëndetin e popullatës. Dhe natyrisht do të kemë një ndikim në kursin e këmbimit. Pra, kursi i këmbimit është në radhë të parë rezultat i kërkesës dhe ofertës për euro në treg. Megjithatë, do të thojë që sot ne vëmre një stabilizim, pra një ngushtim të spreadeve në kursin e këmbimit. Shpresojmë mos kemi një mbiçmim të vazhdueshëm, më shumë të lartë. Ajo që ka pritë të ndodhë më tej është një rritje e çmimeve për produkte dhe shërbimet, por Banka e Shqipërisë thotë se për shkak të rezervave që ka tregu, rritja nuk pritë të jetë e ndjeshme. Dhe çmimet një lloj si kursi i këmbimit përcaktohen nga kërkesa oferta në treg, por një lajm i mirë është që ne kemi rezervat mjaftueshme, rezervat mjaftueshme ushqimore ose për mallrat kryesore që ka nevojë tregu. Jo vetëm për një tremujor, por edhe për më shumë se një tremujor, dhe kjo do të garantojë që mos kemi një rritje të ndjeshme të çmimeve. Do të ketë sigurisht luhatje në disa produkte të caktuar, në disa mallrave, në disa mallra të sportës, për të cilat mund të ketë një kërkesë më të madhe nga tregu. Besoj që rritja e çmimeve nuk do të jetë nëpër masa galopante. Zoti guvernator, faleminderit. Faleminderit juve. Shoqata e biznesit të vogël parashikon një të ardhme të zymt për shkak të krizës së virusit korona. Mbyllja e veprimtarisë dhe ndihma e vogël e qeverisë pritet të sjellë falimentive masive si dhe shumë të papunë sipas shoqatës. Biznesi i vogël dhe i mesëm është më i dëmtuari në këtë situatë pandemie pasi prej 3 javësh që penët e tyre janë të mbyllur. Tirana mban peshën kryesore të kësaj kategorie, ndaj edhe shoqata e biznesit të vogël thotë se shumë njerëz do dalin pa punë, ndërsa të tjerët do të falimentojnë. Mendoni se po bëhet rreth një muaj që bizneset që nga data 8 bizneset janë mbyllur. Dhe këto sipas ligjit të tatimeve, në datën brenda datës 20 prill duhet të paguajnë sigurime shoqërore. Një person i takon që të paguajë 250.000 lekë për 3 muaj, sepse kemi janari shkurtin edhe marsin. Dhe gjithë shuma, vlera shkon 250.000. Në qovë se një biznes ka edhe 2 tjerë të punësuar, shkon 750.000 lek të vjetra. Ku do t'i gjej biznesi këto para? Si pas shoqatës, paketa mbështetëse e qeverisë për këtë kategori duket se nuk është e bazuar në shifra reale, ndaj situata të këto dyqane është në kufin të mbijetesës. Paketa është 15 milion dolar, kurse nga për logaritje që kemi bërë ne, të gjithë njerëzit që sot janë pa punë, logaritet që si kur një pagë mujore t'i çojnë një personit familjes. Jo një personit familjes, po gjithë qytetarve që kanë ngelur pa punë te biznesi i vogël dhe i mesëm, të paktën llogaria del 50 milion dollar. Nga paketa e ndihmës që qeveria ka miratuar, përfitues janë të vetë punësuarit, ndërsa pjesa tjetër janë punojësit që janë pjesë e bizneseve me xhiro deri në 14 milion lek. Policia kufitare në KKV nuk po lejon futjen e 10 qytetarve që ndodhen në zonën neutrale. Situata duket pas zgjidhje, ndërkohë që pala greke ka gjëbitur disa prej për shkelje të afateve të qëndrimit. Dhjetra qytetar janë bllokuar prej më shumë se 12 orësh në doganën e Kakavijës. Qytetarët po qëndrojnë në zonë neutrale pasi autoritetet shqiptare nuk i kanë lejuar të kalojnë, duke zbatuar aktin normativ për mbylljen e kufive me qëllim parandalimin e përhapjes së virusit COVID-19. Emigrantët thonë se nuk kanë gjetur zgjidhje edhe pse kanë kontaktuar me ministrinë e jashtme. Kakti kanë ardhur këtu në mëngjes, kaq kanë ardhur edhe dje, edhe po presin këtuja, kanë 2 ditë par dje moran telefon në ambasadën, më tha duhet po kaloj ajo 90 ditë që gjobitesh më tha. Do presin këtu. S'kemi ku të vemi, po un po u ktheva në Athinë 2 prap, duat 3 ditë tjera, edhe më diket pasaporta. Sa zbrit aty u bllokuar kufiri këtej. Edhe prit të hapesh se rruga deri sot. Kemi 3 javë. Kemi me gri karta, me rregulla të gjitha. Ndërsa shumë prej të kthyerve që kanë kaluar afatin e qëndrimit në shtetin fqinj më shumë se 3 muaj, ju është vendosur një gjop prej 1200 euro nga pala greke. Alfredi, një nga të penalizuarit, thotë se arsye e thyrjes afatit të qëndrimit ishte situata e krijuar nga koronavirusi. Arsyeja gjobës e kam thyrë tremujoshin. Arsyeja është se theva tremujoshin nga kjo smungje që na ra, nga koronavirusi. Kisha mundësi marrë më shpejt, po nga kjo nuk mund ta marrë, nga ky problemi. Më herët gjatë ditës e njëjta situata ishte krijuar edhe në pikën kufitare të Kafshticës.
Shumë njerëz u detyruan të kalonin natën jashtë dhe u lejuan të futeshin në Shqipëri vetëm gjatë paradites. Kemi paguar dhe kemi zbatuar ligjet e shtetit grek siç kanë qenë të rregullta. Erdhëm këtu, kemi mbetur mes katër rrugëve. Që në orën 4 të mëngjesit këtu dhe tani kalua na dhan urdhër. Shqiptarja nxori, grekja jo. Burimet siguruara nga drejtoria e kufirit dhe migracionit në Korç, por me dije se duke filluar nga dita e nesërme, pika doganore e kapshticës do t'jetë mbyllur dhe asnjë shtetas shqiptar apo i huaj nuk do të lejohet që të hyjë në tokën shqiptare. Sot u shënuar një ulje e dyndjes në përtregje, por situata gjithsesi mbetet problematike në filialet e bankave dhe të postës. Qytetarët thonë se u duhet që të presin gjatë në radhë dhe se vetëm një orë është e pamjaftueshme për të kryer shërbimet. Këtë të martë ka rënë fluksi i qytetarëve në tregjet e fruta perimeve, ndryshe nga panorama e disa ditëve më parë. Por thuajse e njëjta situatë ka qenë në filialet e bankave, ku ka pasur grumbullime të shumta njerëzish. Lëvizja e vetëm një antarit familjes me anë të autorizimit, duket se kanë dërgjësuar një pjesë të qytetarëve, por shumë prej tyre ankohen se një orë nuk mjafton për të kryer shërbimet e nevojshme. Unë jetoj vetëm, jam e qira këtu edhe detyrimisht që duhet të lëviz vetëm unë të pësonis. Unë nuk kam aplikuar fare për atë, sepse jam shumë afër këtu edhe nuk e di, është pak problem kjo pjesë e autorizimit, se në qoftë se ti duhet të rish të presesh në radhë kur duhet të vijë autorizimi, i vjet të rish pa bukë. Që nuk bën dot asnjë gjë. Unë më ka shkuar rruga 20 minuta deri këtu. Sa veta kam përpar, kur do krye, kur do kthe, kështu i bie që penalizoj. Mua nuk është se më bën shumë, nuk më prish shumë punë. Po ka besoj të tjerë që kanë më shumë antarë në familje që ndoshta krijojnë probleme. Besoj se nuk është e përshtatshme për të gjithë se për familjet e caktuara mund të ketë nevoja që duhet të lëvizit më shumë se një person, po në të rësi duhet një lloj rregulli. Pas ajo nuk besoj se është mjaftueshme sepse në vende si punë bankave për shembull ka shumë radhë. Ndërkohë gjatë 24 orëve të fundit policia e shtetit i ka hequr patentat 18 shoferëve që nuk kanë respektuar oraret e televizjeve, ndërsa janë dënuar me gjob 10.000 lek 281 këmbësor. Gjithashtu një person u gjobit 700.000 lek pasi theu karantinimin, ndërsa ishte kthyer nga një vend i prekur nga COVID-19. Edhe gjatë kësaj të martë nuk kanë munguar të pabindurit që kanë qarkulluar pa lejen përkatëse, duke kundërshtuar edhe forcat e policisë. Kjo ka bërë që uniformat blu të shoqërojnë një të ri në zonën e liçenit, pasi refuzoi që të izolohet në banesë. Prej më shumë se 24 orësh, kamion me mallra nga Kosova janë bllokuar në kufirin me Serbinë. Kryeministri Rama ka reaguar në rrjetet sociale për këtë situatë duke i bërë thirrje presidentit serb Aleksandar Vučić që duke përdorur shprehjen të ngrej traun dhe të lejoj kalimin e mallrave. Rama nënvizon se linja e gjelbër në rajon nuk mund t'i nënshtrohet rregullave të çdo vendi. Sipas kryeministrit, këtë luftë duhet ta fitojmë së bashku duke ndihmuar njëri tjetrin dhe jo armikun e pa kufi. Lajm nga Kosova, gjykata kushtetuese në Prishtinë ka rrëzuar masat e qeverisë kurti për virusin korona. Në vendim sqarohet se vetëm parlamenti ka kompetenca të tilla, ndaj ekzekutivi duhet që të tërhiqet brenda datës 13 prill. Kosova po vijon të përballet me luftën ndaj koronavirusit, ndërsa qeveria e kryeministrit në detyrë Albin Kurti ka miratuar një sër masash për kufizimin e lëvizjes së lirë. Por ky vendim u kundërshtua nga kreu i shtetit Hashim Thaçi, i cili e dërgoi çështjen në gjykatën kushtetuese. Pas shqyrtimit, gjykata e ka vlerësuar si antikushtetuese masat e marra nga qeveria dhe ka lënë si afat për shfuqizimin e këtij vendimi datën 13 prill. Gjykata vendosi 1-0 se vendimi i 23 marsit i qeverisë nuk është në përputhshmëri me nenin 55 të kushtetutës. Gjykata sqaroi se qeveria nuk mund të kufizojë asnjë të drejtë dhe liri themelore përmes vendimeve, nëse një kufizimi të drejtës përkatëse nuk është paraparë në ligj. Në fund, gjykata po ashtu thekson se Ministria e Shëndetësisë, respektivisht qeveria, vazhdon të jetë autorizuar që të nxjerrë vendime me qëllim parandalimin dhe luftimin e pandemisë, për aq sa është e autorizuar përmes ligjit.
Pavarësisht vendimit të gjykatës kushtetuese, qeveria miratoi këtë të martë paketën e emergjencës ekonomike me vlerë prej 179.6 milion euro, e cila përfshin mbështetje për njerëzit në nevojë, pensionistët e bizneset dhe pagesa shtesë për punëtorët e administratës shtetërore. Ndërkohë në vendet e tjera fshinjes, pikat Maqedonia e Veriut me 26 raste të reja dhe Greqia ku numri i viktimave arriti në 49. Në Serbi 900 persona janë infektuar me koronavirus, e 23 prej tyre kanë humbur jetën, ndërsa Malizi ka regjistruar 105 persona të prekur, dy prej të cilve kanë humbur betejën me virusin. Në edicionin qendror i lajmeve në televizionin kombëtar Vision Plus, ju kujtoj se mbas pak do të vi Goni me Jeffrin me emisionin Fake Off. Kujdese, nesër është 1 prill. Kanoni mbrëmje të këndshme.